është Kurti. Nuk tregon kush është AKJ, po tregon kush është Kurti, i cili në fakt atë që e thash më herët jeton vetëm në përçarje, në ndarje dhe në situata ku do të luaj, të krijojë ndërlojra edhe ku nuk ka. Përjashtimi i AKJ-s në fakt është, si thua, jo seriozitet i kryeministrit Kurti. Dhe sepse AKJ-ja sido që tjetë është parti parlamentare, pavarësisht a i duhen numrat e AKJ-s në këtë rast apo jo. Sepse në këtë rast, në zgjedhjen e presidentit, një kryeministër normal, i vërtet, dhe që do vendin dhe që do stabilitetin e vendit, ai në fakt bën përbashkimin e të gjitha forcave politike, qoftë edhe për simbolik, që të zgjidhet presidentja apo presidenti i vendit. Kjo tregon atë pra që thash më herët, që ky njeri kërkon vetëm kriza dhe lojra të përjashtuar. Pse do ta ketë interes krizën në këtë rast, me qenë se ka fituar një rezultat? Unë jam bindur 51.1%, një rezultat që ndoshta mund të rrezikojë nëse shkojmë në zgjedhje të tjera. Mund të japim edhe 80%, e ka thënë dikush, më duket Bek Berisha, Albin Kurti, dhe nuk do të ndryshonte asnjë gjë. Albin Kurti, unë kam marrë në përfundim që është një njeri i cili eventualisht ka pas një vizion të vendit, por